ITVR Albania prezanton Ella. Shpresa Tuqe. Përshëndetje mikeshe Kamliale, Shukar Kavilenko programi Avdisuno, Shpresa Tuqe. Faleminderit ka zgjidhin dhena men, Mejsi nomi Naze. Limeis nomi Rudina. Aisindo e akla dynjajate kanë athedha jek historia motojmaqe rreth e trazomaqe ose sulmja jeqhe qiatarva ver adoleshente, put romjava vera, somollaha, tena historie e jeqhe romjaqe armike, kibuti. Isia bërka e zakonshme, sodi qolla sikur isi pjesa e natyraqi, amari. Po gjinea ka amen mund te, aspironaha jeqhe standarteqe, po pre, e sjedhjejenje. O fakti si, se o bute romjengo, na trazonena e vaveren. Therava dindo duma po bute romjenje, ka therena puqloman, se soj që rava limendonava, je që romjaqe vaver, po komplotonava kundra lenje. Lio Laha, i shefe lenji sabotonello përparimi lengo, ose jek kolege, hapinella lipe dumengo, ka isi kretësisht huha dune, po na muqinena të ningen ko pusho pe këta kibuti. Bivar si jako nëse kam loa pe ko gacmope, tallipe agresioni, direkt ose indirekte, ose ndojek terma vaver, a kja sjellja mund të qerot të therendar, të gjan kibuti. I si ca zgjidhi pe amenje, ka përmendinaha ca avdije. O hapi anglal e si të havaha soqe oromja zhvillonena sjellje toksike, sar përdoronena olla, kothana e butjaqe. O trazo pe talimaha, kothane butjako, qerdiola ka jek personi ose jek grupi manushengo veçonjolla jeqe personjetar kovaver, trajtimeqe bi arsyetome, dhaxharduno ose daranduno. Trazome mund të vel, ko jek pozicioni, autoriteteko, lite hadjoll kërcënome. Po mund të vel somollaha jek toqi puntori, bi peko ose bi sigurome. Oromnjali oroma, po si gjardune, shfaqinena sjellje agresive, na profesionale, ka hadiona haca. Po haca se o personi vaver, mund të vel somollaha, je kultura e kompania që ka inkurajonedha sjellje sar akëlla. O gacmope kothane butjako, shfaqinella ko mënyre vaversoj. O abuzimi verbal, bërqipe ose kushi pe ndaj je qe puntoreta. O vaqari pe apo fajsimi na justifikome. O përjashtimja këta ko aktiviteti kompaniako. O kontributja lio ideje injorome qëllimeha. Qib ose veprimja llaxhaqarimaqe, te lajmaqe je qe puntore. Shakaje praktike, veçanërisht nëse ndodhinena, sofora je qe manusheqe. Që koternipe e qiendar, pritinjolla ka te ven, gule li laçe, sheqeri li erze, nëse olla shfaqinena ndjenje normale, e holaqe, daraqe, xheloziaqe apo dukhajmaqe, ose nëse gjana pallallo laqe ka kamena. Olla mund të buçon na venca nënçmojme. O zjedhi pe e qienje neve, i si të qartë. Zjedhinen, sjedhi pe kashtynen e manushen, të pëlqenen tumen. Ilisoqe mund të ven si përfaqësorja, ose rrezikonena o na populariteti, ndihmomaha, ndëshmëriaha, tumaro pasioni. Aklla norme shoqërore të e qie internet e garaven o ndjenje pumare çaçe, li të shtynen o agresioni garado, li olla bariona, qerdjomaqe romnja axhendaha garandune, li po haca, marrëdhënienca, laçe shëndetea. I kultura mari ndihmonella ki mbështetja kale toksiciteteta, ki mosha bari. Mund të dikaha yje gjuvlenje, ka nena keqe kavkavriaqe. O medje tallinena çdo qi, a këtar ko ballashëm to me, deri ko problemja serioze drogaqe, mashkare yjenje, lio politikanja popin gjardune. Të tëra men gjinaha, se na ne argëtomaqe, nëse raklovako fundo. Pra, sosi i sjellja billacisi na bërka popullore, ki shoqëria Mari. I sjellja toksike na neonike as e romnjenje. Gjenadha ili oroma, ili okahnjako borro, thena orendi pumaro e çukitimako. Somollaha, oroma thena, raslot e zhvillonen mënyre konkuromaqe li sfidomaqe hapime e jeqhero meva vere, li popallall, xhanat e ndahinen jek birra miqësore. Oromja thena jek historia uçi, mangjimaqe romen përcaktomaqe kokori o vlerso pelengo. Pirimaqe angllall, oromja zhvillonde mënyre komplekse, fitomaqe o mira tope, li vadimaqe i vete but o lendar, na përfshinena, e ndima e romnjenje vavera. Akva beshi pe konkurrent, ko mashkare romnjengo i si buçaqardo sindroma. O not NGO, pie, kaphenella, se akëlla perceptonena se i si e këthan kokori e që romnjaqe o pre. A këtara kale lente jate. Çdo romni vaver, i si e kërcënimi ka mund të qerdiol lijek objektiva, bullizimeko. O romjako thane butjako avdisuni, sofora i si i eksoj, ili ollaha, ili pobutse o roma. Po pozite pushteteqe, i si akoma ki masa dërmo me mashkullore, li kostilje e leadershipiteko, mashkullor. Dominonena kobut kulture, ki korporata. A ki aqe rele manushe, kocaro mja menaxhere, ka provonena i vete i si maqe po tepri, ashpërsome, ko punojnë pumare gjuvla. Sarte ka me te vel i si rëndësia te siguronjon, ka ma te justifikonjon, o kritiqe e performancaqe tu mari qishli, theksonedha i Emily Blake, li i Adriana Alpona. Mund të na vel as haca jek çështja billaçi e qienje. Nëse ki mënyra legjitime të e qell e butjaha ka qena. Liodha thjesht lena petumenca, ki jek mënyra çuditime, na profesionale. Tumen të na duj zgjedhje. Të na kaveno diakritika li të përmisonjon ki butitu mari ose të durjon. Ili nëse na muqinena të ndryshoneni sjellja toksike, je qero mjaqi vaver, so fora mund të zhvilloneno aftësie, për me somaqe o performance tu mare, Angdanda lomaqe, të qërdion viktimat e siguronjon ka kokorina i sinen gacmusja. Diqengo djato rregulli i art. Trajnonen e vaveren, a jalsar dëshironen atë trajtonjon. Diqen po buto strategjie, ko te i kalimi shmangimako, o marrëdhënie toksike. Tumen kamblona te pishinen o guximi tu maro, li te përballonen a këlla sjedhje ki jek mënyra sjedhime, profesionale li pirongulime. Loqi pheni maqe, po e vështirë qeri maqe, po tu me mund të qenë o dia. Sara nglall thena nevoja je që terapiaqe, rëndësiaha e streseqe. Fidhon e diqimaha andrall, pranonen se i sinen manusha. Tu i sina rëndësiaha, siguriaha, lisomollaha, i aft, gjindjallo, holi, mizoria, imtësiaha li but po tepri. O prano pe akllako ka mundësonel të ven, po realistja. Tu mare vete jaqe, li e romnjenjeva vera. Përmisoneno programi tu maro e menaxhomako, e streseqe, kujdeseqe, e jazakonshëm, shukar tu menje. Tu men kamblona të ven gjungale, akëlla betejaqe. Kami vete tiri, i si normale të mangje e romjendava vera, mbështë tipe, li mira tope, li i si normale ka ollate na deno dia. Kothana këllako olla mund të qenë thashe theme, të diqen holi, të hapinen thashe theme, të shpifinen li të përjashtonen tut, Raqen mbështeti pendoj qethanet e vaver, kamate ven a bërka nevojtarja ki buti. S'vendeva tere te ovas Sosi po shukar dal qestar Os vendeva tere te ovas. Morovogi tu che va kerel Kai toro muyov karode Kai tu deva živine sleste Taj večno tutka hvaline. Erdo simovogi loshalyasa Ta ispolnimete Isinemri Meko Studio Mikeshe Kamliale, ndiqinena o programi Shpresa Tuqe. Avdjeka da duma e qetë çështjaqe delikate saro romia. Ndo ik fora mund të ven kundre kavkavriaqe, po saro la mund të ndihmonene kavkavria. I dajmiri sinesa kryetare komuniteteqi komaseke historia kokali. I koha veçome ka kujtonjollsa të tëre herojen, li o heroine, e ngjyraha të tëre historiaqe. Akia manje pendiola pese, i sinomsa regjistromeko programi shkollako, ki veprimtaria pandi, a kalema se qeqe. Motovela i Simona, tëre bersheqe amen tërdam shfaqe mrekullome, li todon paha e figurenje kryesore, ki historia afrikano-amerikane. Vendondomje kshalli koshero, liko fundo të tërë je qe bluzate, ki jek pulovra purani. Li qerdillom sar, i harriet tu bomman. Risalon palala kalekohate, qerdillom mbrojtëse zorali, lina daranduni, kundre sklavëriaqe. Mrekullosallom, vendosmëriaha miro, shpëtomaha këtaki sklavëria. Frymozosalloma këtaki sakrifica, po i qerdili polirome e vaverenda. Mund të imagjinoneni vete se Sarhadili i Tubmana ka shionda e foraqe anglall Iliria. Vazhdon edhe Simona. Oj penda, ka puçardom se na khadom o diavia, e viaqe drejt e liriaqe, dikthomova sa mire, diqimaqe nëse i snomsa je kësoj personi. Tafsa je Klavdia, Sarakia, o prall çdo çimunate ka rrethonel saman, o kama velsa sar ari kipema, o prall kofushe, li khadillom sikur i sinomsa ki parajsa. Nëse ke si çaçe, nëse raslollape i tubana ka thëlsa jek pjesa e parajsaqe, a ka te ki pu, soqe ka rrezikonelsa te humbinelsa, o dia rinjomaha shpotomaqe e vaveren e sklavëriatar, i tub mana, paqallsa se, e shkakteqe ka ois nehe lir, ili familja laqi ka mlosa pe të vësa e lir. Ajall ka oj vëndonda, të rinjollsa pallall, të lësa o dia. Avdije, o harriet tubman, konsideronjolla jek heroina. Ko fakti, o heroizmi lako të la vendome o dijaki kart monedha, bishe dollarjeni. Ojna vetëm ka udhëheqinda o prekotrin shelle manushenda, drejt e liromaqe, po qerdakja qi saromni. O Frederick Douglass, jeka këtarko mbroj pe sklavëriako, shkrojndako e tubmanjeqe. O dallimi mashkara mende, i si budi qinto. I pjesa po bari, ka therava qerdo, livojme, ko shërbim je kauzako. Avdisuno, i si ko publiqi litherava i lo po buti kuraimi, kish do hape dromeqi. A këta kja na vaver thella punome, ko mënyre private. Me therava punome dive saha liratjaha. O qielli ma shkareratiako, li o yje heshtime, isi dëshmitarja, ko përkushtimi ndaj akaleli ro mata, li ko heroizmiti ro. Mena pinxhava se qe, akëllate, hasimaha vullnetarisht, ko po but rreziqa, li ko vështirësie shërbemaqe e populleqa maro, ki sllavëria se sa tute. Mikeshe kambliale, akia historia li vavera sarakia inkurajonena amen të ren, ka te ndiqinaha o drejtimi akëlla heroinako. Na kamlolla pe te harronaha kurrë te rinjovaha pallall e shpotomaqe e vaveren. Aja saritupmana, risali ndihmomaqe e vaveren. Amen somollaha, kamlolla pe te rinjovaha li te ndihmonaha olen, ka akoma isi, skllavërome e mëkatetar. Olla ka luftonena e vështërsiaha, li olla ka kamena te ullëzonjon. Tumena e alli ili amen, mundet heren miqen ose mundet heren shundo, e miqenje li e miqenje tumare. Osi sinen mështetimaj manushenki shërbesa, ka ollate hire e devleko, i siç li romea këtaki mënyra e jetomaqi, e abuzimeta li e substance e dhunaqe. Akëna, ollana kavene koha pumari shkrojmaha, kodromali kothanava vera, mothojmaeva verenje ka pingjene Jezuse. O Luka kapitulli deshushtar, o vargu bishutrin. Olla xhansa ko burgja, strehomaqe li e na strehomaqe. Kothana na përshtatime, li mothojmaj manushenje je qe devleqe ka kamelalen. Olanda ineno historie pumare personale, li zidhinena te piren ko piko lengo, ndahimaha soforo mesazhi shpresomako. Li akëlla manusha perena, ollaka shërbenena tumenje, i siot kali maqe, li pastromaqe o pluhuri, mothojmaqe fali pe devleta. Akëlla manusha shërbenena, nane kokori kënaqime, beshte bulako e qestolete kishako. Falendëromaqe ka pingjene Jezuse, olla rinjona pallall, qerena sakrifica, gjana kothana, Ka si e kva verna dëshironellat e gjallë, kë mënyra ka ova vera se sarolla mund të era qenë, e Jezuse, të rollaha. Jekhora shëndom një qeromnja predikomaha ki je konferenca ko televizori. Oj mothovelsa ka përjeton dasa vështërsi e bare ki jeta piri. Oj puçëllsa but fora e devle. Sogje përballe njollsa je që vështërsiaha sarakia. Po akja hadasa ka çdo çika përjetonelsa i sineha përdorome e devletar, dimomaqe e romnjen vaveren. Oj hada, i audienca se po jek fora, amen mendonaha, ka i sinam kokori, ka përjetondam dukha sarakëlla, po na i sinam çaçe kokori. Oj shpjegonedha, a përllunondetut, iliman. Litedaha duma, i sinen divorcome, ilime. Litedaha duma, ko depresioni. Litedaha duma, varime e drogata li alkoletar. Muqen man, te mothovav tumenje e devleqe, ka shërbenava. Mund të dikafsa, o asja ka qulansa, e ja qendar, e romnjenje. Isne e qartë, ka i romnika dëlsa duma, hadaj duk e romnjenji, ki audienca. Oj risali pallall dimaha duma e gjerenje pire nikalimaqe e romnjen e audiencaqe, e gropatar ka kislisa kokori. Akia kujtonella manje manushe pushtome akëtako demonja, ko Marku kapitulli panç. O pushtosalo abërka but, këtako demonja, so ka bërqinel sa radive, li qinda i vete barenca. Po palaj o Jezusi na shqarda, e demonjen, li sa sta qarda le, li ovje që fora ka mësa të ndiqinel se Jezuse, ov ka mësa ka të klivelsa ki varka, li te muqelsa palali po angluni piri. Po Jezusi li të njolsa ka të njolsa ko qer piro, li te motovëse që bare, ka të sa qerdo de vel. Mund të lexonavca forakva fragmenti li mund të lutinjovaha e manushenje ka mundonjona radisar e demonjenda pomare, i droga li alkooli, depresioni çrregullimja e hamaqe. So mund të kamaha lenje, i si ka ollateve pronen, li të perenko qiengo, kopire Jezuseqe. Amen kamaha, ka është shpëtimtari miro, tiro, amaro, të çlironedh olen. Li amen paqaha, ka o muçinedha. Po o Jezusi na piredha veqe fizikisht kodrom. O përdoronedha amen pirimaqe kodromako than leko. Pallalko dume e shën Terezaqe, e Avilaqe. O Krishtin atëherela. Trupja këna, përveç ti resta. Na thella vasta, o pireki pu, përveç tumarenda. Tumarenda isio kha, mashkarka olata ovdichela zhalki dynjaja. Tumarenda isio pire, ka olata o pirela qerimaqe shukar. Tumarenda isio vasta, ka olata o bekonela teri dynjaja. Cambiale mikeshe emisionjeqe. Lite kalonaha ki dynjaja, lite rinjovaha ndimomache olen, kathena nevoja amenje. A cariñosa padal tumare drometar, sidimache romnjen vaveren, e gropata tumen kokori shpotonden. Tume thjesht mund të ndahineno historie tumare, vështërsiaqe ki mënyra ka oromnjava vera ka isi mashkare betejaqe, te inkurajonjon. Tumer mund të rinjon, ndimomache e romnjen, ki faza jetaqi, ka tumen kokori tërdenda e vështirë. Tumen mund të qëndronen, pashe romnjenje ka sofi dhonde, jek shërbesa, mentoromache, li inkurajomache olen. Mbasja këta ki përvoja tumari, mund të vel çaçe vështirësome, teraqe romja godja vera. Kon mund të gjallë, palako dume godja vera. Kaqe mund të drejtonjë vahandi maqe, shmangi maqe on gracie jetaqe. Kon mund të ndihmonel tumen, të hapineno udaraka i historia i si phandia menje. Amen mund të qeraha ki e khap khavriaha. Amen i sinam gati të Leonardo i qeva vere, të beshelo preko piqe amare. Amen mund të udhëtonaha, ko hekurude të leki pu, ndërtomaqe sarosklevërja ka prastana, drejte liromaqe sar, o harrietu mbëman. Po mund të rinjon, ndihmomaqe romjen, për rretha mende. Koni si ki sfera tu marie ndikomaqi, kaqe mund të drejtonjë vaha ndihmomaqe. Kas mund të ningallaha kodroma e liromaqe. Ko fillimi është do bersheko, amen but fora thova qëllimja e bersheqe nevo. Amen vendona te humbina pesha, te ushtronjovaha po but, te organizonjovaha ose te lexonaha e Bibla Andrej he bersheqe. Ndërso tëra këlla synimja mund të venda që sfidomaha tu men të ren, ili vete amari. Ka të shqyrtonaha se sar mund të ndikonaha që dhimeha, ki jeta e qërom nja që vaver, a kale bërshete. Atëherë ek dëshmia ka kam lëlla peshundi, atëherë ek platforma ka mund të përdoronjoll ndihmomaqe romjen. Marginalizome li vulnerablia, ki shoqëria. A mund të përdoronin opozicioni të maro, hapi maqe udara, je që kandidate aqe, ka meritonella e than butjako? A i si ne gati të përdoronin o statusi ko përvoje të mare? Ndihmomaqe i qeromjava ver, ka barjolla ko profesioni, ose ki jeta piri e shpirteqi. Li të lexona atoqi, ca vargja këta ki Bibla, ka inkurajonena men të ndihmonahe kav kavre. O Galatësja, kapitulli shov, vargu duj. Diqeno pari pe kav kavreko, li ajal ka pereno ligje krishteko. O Hebrenja, kapitulli deshu trin, o vargu deshu shov. Li maharronen o laçipe, ka dindjolla tu menje ndimaqeva veren, se o devel pëlqenella o flijimje sarakëlla. O dume urti, kapitulli deshe nja, vargu deshe fta. Ov thella mëshira menje ljeqorenje, della borgji e devle. Ka olata të rinello dia ka thella dindo. Ko jek gjoni, kapitulli trin, vargu deshe fta. Ili nëse e jek, a këtar kollaqja ka le dynjajaqe. Di qele e prale, ka i siki nevoja li pandelo i lopiro, ov beshella ko kamli pe devleko. Ko jek Thesalonikasve, kapitulli panq, vargu deshu jek. Ili ollaha, ngushëllonene kav kavre, ndërtonene kav kavre, ajal sar ili qerden. O Efesianja, kapitulli shtar, vargu 32. Po te venlla qeli mëshiro me kav kavreha, falima e kav kavre, sikulio devel, falindatu men ko Krishti. Liaknavili kohati ndahinjovaha avdisimaqe. A këva bësh, li të organizonjovaha të tërë, të rinjovaha palal, qorimaha jeta mari, ndihmomaqe romnjen vaveren. Nëse tena puqi pe mangji pe lutjaqe, apo kamena të ndahinen amenca o historie tu mare. Inkurajonaha tu men të shkërnena menje ki Andresa të vër Albania. Një kutia postare shellu Trianda Tiran. Të biqena menje i kimeli ki të vër Albania e gmail.com ose të biqena menje i ek mesazhi ki faqja mari, ko Facebooki, të vër Albania. Deri fora cavella, shucarte shunahamen li odevelte beconel tumen. ITVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe.